så sitter vi også igjen med plutselig med den. Faktisk sist på i skolen nok også våren, på disse siste besøkene kom vi på så fikk den vett. Si qytetarë, si institucionet, përgjësi besoj që e kemi neglizhu. Nuk e kemi di seriozitetin këti virusi. Është shumë e qëllume, se krejt botë është shumë kam për këtë punë, edhe nuk bën me neglizhu realisht, duhet mi bajt maskat, kjo është për mirën e qytetarëve.